Pare se të filloj me videon, do juftoj e të abonoshit në kanalin ton, thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! derit! Doni të jetoni një qënë vjeqë dhe të keni zemër të fort, ja ushqime që duhet të hani gjdu ditë. Ekspertët më në zëtë ushqyre së shëndechme janë të mendimit se je gjatësia nuk varet nga sasja e kalorive, vitaminave dhe proteinave, por ushqyreja e shëndechme nuk është një praktik strikte, por ajo mund të ofroj shumë përfitime në jetën tuaj. Kështu rreth 95% e ushqimit që konsumoni duhet të vijë nga bimët pas që mund të ndihmoj në përmirësimin e jetë gjatësisë suaj, citojnë ekspertët. Këto janë ushqimet që duhet të konsumoni si pas e lefpikon për tjetuar bë 100 vite. Arat Arat janë shumë të shëndechme dhe të mbushra me lëndu shqyve se mikroelementet cilë ndihmojnë në mirë funksionin e truri dhe të trupit të uaj. Hani të pakten, gjusë në filgjani arat të grimcuara gjdo djetë ose 8 kokra ara në di. Limoni Limonet janë ushqime të mira për të pasur dhe kombinuar pasi ka nësasit të magnezit dhe të vitaminës cë. Ngronia e tyre ndihmon në shkatrimin e qelizave të dë dëmshme dhe në lehtësimin e problemeve të ndryshme, sidomos në sezonin e gripit. Brokoli Brokoli është një burimi për kryer i vitaminës K, e cila ndihmon në forcimin e kockave dhe në rritjen e rezistencës së sistemit imunitar. Sigurohuni që të gatuani në mënyrë të duhur për të përfituar vlerat e tij. Fasulet. Fasulet renditen ndër perimet më të shëndetshme konsumi të rej shpesht bënd të mundur regullimin e sistemi tretës, pasi o jo të përbën nga fibra të veçanta shumë të dobishme për trupin tonë. Qokolata e zez Mos konsumoni qokolat me shia ose të mbushur me rrush të thatu se lajthi i brënda, hani vetëm qokolat të zez pasi shumë nga elementet më të nevojshmë nga të cilët trupi u shqyues i gjen të këbima e qokolatës. Domate Lojet të ndryshme të domateve ndihmojnë në luftimin e qelizave të dë dëmshme, Gjithashtu ato janë një burim thelbësor në pasurimin dhe qarkullimin dhe normalizimin e gjakut. Gjdo person duhet dhe konsumoj të pak të një domate të madhe në javë, citon e lëthpiko. Hudra Nëse nuk konsumo një hudrë të freskët në mënyrë të regull të jeni gjithmonë në rezik. Hudra ndihmon e eliminimin e të gjitha mikroorganizmave të dëmshëm dhe të mbajë trupin tuaj të, të pastër nga toksinat. Gjithashtu ajo ndihmon në forcimin e sistemi të imunitar. Spinaqit Konsumi i spinaqit në gatim ose në sallata të ndryshme ndihmon në përmirësimin e shikimit dhe shëndetit të gratë. Kjo ndodh për shkak se kjo perime përbëhet nga një element që quhet lutein, i cili ndihmon në aftësimin riprodhues të femrave. Vaji i ullirit. Vaji i ullirit është një prej vajrave më të shëndetshëm që ekzistojnë. Ai është i ngopur në elemente që janë në faktor thelbësor në pjesën e një shëndetit të qëndrueshëm. Sigurohuni që vaji i ullirit jetë pjesë e përditshme e dietës suaj. Vezët. Të bardhat dhe vezve janë të mbushur me protein të verdha, si pas efekteve të saj mund të ofrojnë në shumë përfitime për organizmin. Studime të regojnë nëse ngrënja e vezve në mënyrë të plotë shumë herë me e shëndechme se sa ngrënja saj pjesërisht. Perimet, zarzavatet drithra dhe bishtajat nuk duhet të mungojnë në regjimin të ajur shqimor. Hanim më shumë e produktet të stinës edhe pjesë të tjera të tërshive të bëravet në shtëpi. Barishtet janë ushqimet më të mira të jetë gjëtsis. Njerëzit që konsumojnë një racion barishte në ditë, kanë më pak gjasa të shëmuren në vitet e arshme se ata që nuk konsumojnë në barishte. Përpichoni të konsumoni të pak të në disë racionet të vogla me mish në muaj. Zgjithën që thëmonë mishin e pullës të qingjit, ose ato të cilat janë rritur në mënyrë organike dhe të ushqyera në natyrë. Njerëzit që konsumojnë në barishte dhe ushqime bimore, duke përfshirë një sasi të vogël të peshkut në ditë, jetojnë më gjatë. Sardele dhe merluci janë zgjidhja më e shëndetshme, sepse nuk janë të ekspozuar ndaj mërkurit ose metaleve të tjera të rënda. Hani vezë në mëngjes dhe shoqëroni me fruta ose ushqime me bazë bimore ose drithra në mënyrë që të përmirësoni vlerat në shëndet. Fasulet përbëhen nga 21% protein. 77% karbohidratë komplekse dhe pak e ndyrë. Ato janë një burim shumë i mirë i fibrave, për më tepër një gram fasule përmban më shumë ushqyes se çdo ushqim tjetër në tokë. Zgjidhni gjithmonë të konsumoni drithra të plota. Gruri dhe graja e ofrojnë një spektr të gjerë të vlerave ushqyese dhe fibrave, por bëni kujdes pasi shpesh buka bëhet me brum të bardhë dhe shpërbëni se shtenose glutenin që krijohet një acid dhe ul nivelin e glicemisë të bukës konsumoni më pak sheqer. Përpiquni të mos konsumoni më shumë se 4 lukë qaj sheqer në ditë. Hani mbëlsira pak erë në javë për të shmangur rëshqimet të përpunuara më mbëlsues shtes. 2 grusht në arorë në ditë janë gjithashtu mjaftë të rëndësisha. Një studim i arvardi thonë se, ata që anë arra ose arorë jetojnë më gjatë dhe kanë 20% më pak gjasa të sëmure nësa ato që nuk konsumojnë arorë. Arorët ulin dhe kolesterolin e keq me të pakton 30%. Pini më shumë uj në djetën të uaj. 7-8 gota uj në djetë ju hidratojnë dhe ulin rezikun e mpiksjeve të gjakut. Mos pini uj nëse keni probleme edhe me qarkullimin e tepër. Gjithashtu është të rëndësishme të evitoni konsumin e alkoholit, por lejoj që të konsumoni të pakton një verë të kuqe të pakton një gotë në djetë. Pini qaj e shilt qa i eshil, ullë rezikun e sëmundjeve në zemër dhe problemeve të tjera. Mund të përzjeni qaj në rozmarinës që rebelën dhe lullë e radhichen, ose të konsumoni edhe qaj e malit. Të gjitha këto qajra e luftojnë edhe inflamacionin. Studio e sti shpjegoj nëse pirja e kafes, por nësa si të kufizuar, ullë rezikun e sklerozës dhe të parkingsonit. Gjithashtu, kombinoni perfekt proteinat në trupin tuaj. Kombinoni bishtajore, drithrarur dhe perimet për të marrë nëntë të esenciale që trupi juaj nuk i prodhon do. Për shumë ju mund të konsumoni një rësasit të racioneve të specave dhe kujq, me tre racione e të gatuar dhe kështu me radhë për të marrë të gjithë të aminoacidet mjaftë të rëndësisha. Si pas ekspertve, ushqyërja është të qelë si kryesor për një djetë të shëndechme dhe një gjatsimë të madhe. Së fundmi, kur bëhet fjala për shëndetin dhe ushqyrin e shëndetshme, ndërgjegjësimi ashtu si dhe një uri të njerëzve janë rritur shumë në të kaluar. Tani, të gjitha ato ofrojnë në mënyrat të shëndetshme dhe mendimet e duhura për të përmirësuar i gjatësin. Shumica e njerëzve i kushtojnë në vëmëndje ushqimeve dhe tyre për të përfshirë ushqime që lua një rol të rëndësishëm në luftën kundur viruseve, ftohjeve dhe sëmundjeve. Në këtë kontekst, në këtë video do ju tregojmë se cilat janë kombinime të rregullta që përmirësojnë shëndetin tuaj dhe relativisht ofrojnë shumë vlera. Është e rëndësishme që gjithmonë lëngu i boronicës së kuqe të jetë prezant në dietën tuaj. Tregu ta lëng në ditë të paktën 40% ulën rrezikun e sëmundjeve në zemër. Avokado është një burim shumë i mirë i kaliumit që mbron nga shtypja e lartë e gjakut. Grapefruit, nëse konsumohet, ofron të paktën përfitime në ullën e niveleve të kolesterolit të keq në gjak me të pak të në 20%. Dy deri në tre filxan kafe në ditë pashe që redukton problemet e sëmundjeve në zemër me 35 deri në 53% si tonë brajtë Perimet me njëri e shile, a rrisin nivelin antioksidantve në gjak me luftoj një numër të matë të problemeve përfshirë këtu edhe ato më të rënda. Prandaj, në djetën tuaj këto ushqime nuk duhet të mungojnë. Ajo që farani nuk ndikon vetëm në peshën dhe në energjinë të tuaj, por ndikon edhe në aftësinë të tuaj që tjetoni më gjatë. Kjo përshka se, Njerëzit nuk vdesin thjesht nga mosha, por edhe për shkak të problemeve që vinë si pasoj e stilit të pashëndechëm të jetesë, citojnë ekspertët. Prandaj, është e rëndësishme të dëgjoni këshillat e ekspertëve dhe të ushqeni shëndechëm. Një studim i ri ka zbuluar një lidhje mes konsumit të kafes dhe shëndetit të zemrës, duke mbështetur studimet të mëparshme të cilat sugjerojnë se konsumi i kafes është gjithashtu një përmirësim i ndrijeshëm që shton edhe prirjet e një jete më të gjatë. Ushqimi pikant jo vetëm që ju djegojën, por ju zgjat edhe kohën tuaj të uajtë jetës. Një studim i vitit 2015 Me po thuaj se 500.000 kinesë ka zbuluar së ngrënja ushqimeve djekse një ose dy dyër një avë, është ndërlidhur me 10% reduktimit të problemeve të vdekjeve të parakoshme dhe si tonë brajtësaj. është të rëndësishme të keni një djetë të pasur me vlerat të mdha për organizmi, për tjetuar më gjatë. Vëmëndje, informacione në këtë video ka në përqëllim që të plotësojnë, të mos së zëvëndësoj në këshilan nga mjeku juaj ose ofruesi i kujdesit tuaj shëndetsorë dhe nuk ka në përqëllim që të mbulojnë në të gjitha përdorimet e mundshme, masat para prake në nërveprimet, ose dhe efektet e tyre negative në shëndetin tuaj. Pasit a të gjonit këtë video, do juftoj ati bonit like, dhe, dhe të shpërndanit atë në profilin tuaj, në mënyrë që të informohen dhe miqët e tuaj.